Me këto vegla kemi paspunuar dhe për disa javës, po themi 3-5 javës. Ishim punë këto përshërë? Po, po, gjithë, më falë. Kemë ndryshme? Portage, portage, gërshër, klema. Këto fjalë do të të rëndisni shumë nëna që kanë sillë në jetë fëmijët e tyre në maternitetin Mbretëreshë Geraldine. Sipas zyrës së shtypit të kryeministrisë, instrumentat kirurgjikal nuk ishin ndryshuar prej 30 vjetësh, duke qenë një nga shkaqet e infeksioneve të rënda postoperacion tek pacientet. Ideja ishte që është domosdoshmëri, buxheti s'ishte i mundur, atëherë duhet bërë partneritet me privatin. Dhe çka më ka dhënë mua atë shtytjen finale, ishte një raport që ishte bërë Ministria e Shëndetësisë për infeksionet, vetëm për shkak të instrumenteve mjekësore që përdoreshin në operacione, që krijonin konsekuenca ekstra, sepse ishin jashtë standardës. Investimi më i fundit i qeverisë ka bërë që sallat e operacioneve në maternitetin Mbretëreshë Geraldine të punojnë tashmë me instrumente kirurgjikal të standardeve më të larta. Tani mund të themi që konkurrojmë spitalet private, të paktën me vegla. Ne kemi marrë, domethënë, siç mund të ketë punojnë në kirurgën në Gjermani, por në edhe ne. Domethënë, ndoshta kemi vegla më të mira se sa private këtu në Zbocë. Pas shtrirjes së tij në të gjithë shërbimet kirurgjikale në QSUT, ku ndodhet dhe centrali qendror i sterilizimit, të gjitha spitalet në vend do të kenë në dispozicion rreth 6000 lloje instrumentesh dhe rreth 96000 instrumente kirurgjikal që do të rrisin imunitetin ndaj infeksioneve për 50000 pacientë që u nënshtrohen operacioneve çdo vit. Kush ka për gocë? Goca në fillim. T'ju rroj, t'ju bëhet 100 vjeç. Faleminderit shumë. Të jeti mbar.